Garën nuk e ndalën, por hjeshia mbase mund t'i ketë humbur pasi ujvara e mirushës nga ku po kërcejnë të djelen, nuk ka rjedhje të ujit tash e disa det. Dhe jo me një kalunë që ke, unë rreqe atmosferike, janë e lumë goa të lumë për sot, para dy dite është si e ujvara, këtu që ka zve shumë, po duhet një mojtë gorat. Arsyeja për rënje të nivelit të ujit, si pas banorëve është mungesa e rreqeve atmosferike. E kjo i zhgënjeu disa vizitor. Kom qenë vjetë të familjarisht, mjë po si vjetë shumë në është dishka pa ujë, është musë së pëm pëlqenë kjo është. U shumë tu, vëtë më thënë, ka u bukërija dhe andet. Kjo duket se do të ndikoj dhe tek bizneset për rreth këti atrakcioni turistik. Po që prika të rritet në po ujë heqë, të vizitorët hale nuk kanë ndeku, se nuk kanë po hale të amonë, atëm. Po me nërëna që me kalimin e kuës, kom ndiku dishka. E banorët e mirushës e Malisheves të cilët thonë që në ujvarën e tyre e diçka e tillë nuk kanë ndodhur që 3 vjetë, kanë edhe një ankes tjetër. Si kanë gjuhë kejtë kanalizimet në tonë. E kanë prisa të ujtë aty kemi pija dhe del vrella në tonë. Aty gjynat djenë me po ujtë u shabon kejtë ujtë e kuqë. Në lidhje me këtë problem, Milazem Morina, drejtori shërbimeve publike në këtë komunë, tha se në atë vend do të ndërtohet një impiant. Ndërkohë që fështerjen e ujvarës tha se përveç mungesës e rreqeve, po ndikon përdorimi këtij uji për ujitje të tokave nga banorët.